Sarën, ku i ke? Sara në spital, pa qef, ashtu. Ja rujt Zoti, ka që i uroj Sarës. Jepi lajmin. Lajmin? Lajmin Sara. Sara, ashtu, u bo mami, me trenjak, ja rujt Allahu, i përshëndet që gjithë fansat e Sarës. Përshëndetje fansat e Sarës, e fansat e mi, përshëndetje. Sara u bo mami. Një djalë të paguaj gjithmonë në takimin e parë, ose më radhë. Ja, një ta ka mënyrë të barabartë, sepse në rast se unë do dalë me dikë, me një vajzë, ose me një shok, ose me dikë tjetër, të rëndësi ka, do të paguajnë të dy mënyrë të barabartë. Ose në rast se të ftoj unë, e pagujon tavolinën, nuk i takon asaj, se ta kam bënë ftesën. Në rast se ja ma ka bënë ftesën, i takon asaj, ta paguaj tavolinën. Në rast se takon në rastisht, ta paguaj mënyrë të barabartë. Nuk i takon as jonet as jetë, po mënyrë të barabartë. Kanali për shkak ke të dy krahët. Se në rast se s'ka mund, e pagun ti, në rast se s'ke ti, ta paguj unë. Ose reciprok, pa ke boç ditën tjetër. Nuk e ke boç sot, pa ke boç ditën tjetër. Sa për votat, tani do flasim tema ke votat. Ja, s'është për votat sot është për burra dhe gratë. Për burrat edhe për gratë, po për burrat dhe për gratë i takon të dyve palëve të paguajnë. Po desha thosha vetëm për kaq, për votat. Që votat nuk do të shiten, siç kanë dalë tani disa, duke pagu njerëzit qytetarë shqiptarë me nga 200.000 lek apo 300.000 lek për blerjen e votës. I them shqiptarëve, shqiptarë mos bini pre mashtrimit të qeveritarëve, po boj që gjithë grusht edhe të sulmojmë pushtetin e kësaj qeverie të korrupsionit. Korrupsioni gjithmonë metet, janë gjithë mafioza edhe pushtues të Shqipërisë, që Shqipëria është e shitur, ke mafia kolumbiane. Se duhet paguaj një burr gjithmonë në takime? Si? Një burr dhe një grua kur takohen. A duhet që të paguaj gjithmonë burri? Të pagoj burri? Po. Me rast. Qofse gruaja e tretë vë atë burrin, detyrimisht do ta pagoj ajo. Qofse burri e tretë, po si, burri do të pagoj. Pa ka ndryshuar roli gruas në shoqërinë shqiptare? Dhe jo. Nga 90 e këtera, është me nderosur. Çfarë as? Tashi, babaj nuk i flet dot as gocës, as gruas. Se mbesa për shembull se çopa e shtëpisë ka mbushur 17 vjeç, mos më fol. E ka marrë vetë jetën time ndar. Po në vendin e punës, a ka barazi mes burrave dhe grave? Jo. Lek do marri burri, lek do marri dhe gruaja. A është problem nëse një grua sjell më shumë para se një burr në shtëpi? Varet se burri mos e lë lek në vicos. Po në shtëpi zakonisht, kush e bën ligjin? Gruaja apo burri? Jo. Në anë ekonomike, gruaja do të bëj. Kurse të tjera, burri do të bëj se një kafe do të apim e ishëm. Faleminderit. Ndaksi? Mirupafshim. Duhet paguaj gjithmonë djali apo me rast edhe vajza? Po djali, kemi normal ne shqiptarët kemi, respektojmë bazën. Gjithmonë djali, për mendimin e tim. A ka ndryshuar roli i gruas në shoqërinë shqiptare? Ka ndryshuar. Po për çik më kapo gruaja tani. Në kohën tonë gruaja bënte ato detyra që i kishte me norma të trashëguara nga të parë ta. Kurse sot s'merret vesh. Ka ndryshuar për mirë apo për keq? Vallai. Varet si ta kuptoj njeriu, si sa. Çdo familje ka ato të mirat e të këqijat e saj. Po, ka që me konsoliduar familja. Në kohën tonë. Jam 80 vjeçur të keqë gjyshi. Familja ishte gjeshojnë, gjë sotër. Po thuajse, po shkatërrohet. Po në vendin e punës, a janë gratë barabarta me burrat? Ja, mirë më punë, gratë barabarta. Bile mos them janë bërë kapë tani. Si qëkoti, ka më shumë gratë deputete se burra. Ministre. A është problem nëse një grua fiton më shumë para se sa burri? S'ka problem, se ç'a problem dhe. Shumë mirë, bravo i qoftë. Faleminderit. Shëndet këtë gjyshi. Mirupafshim. Kushini juve? A mendoni se një takim duhet të paguajë gjithmonë djali?
Si? Në një takim, për shembull takohet një vajzë dhe një djalë, ose një burrë dhe një grua. A duhet paguaj gjithmonë djali? Kur takohet një djalë e një vajzë, duhet të paguhet djali a vajza? Si tjetë më i pasur duhet paguhet? A nuk i bie pozita djalit nëse paguan një vajzë dhe sidomos nëse është takimi i parë? Jo, tani në të kohë nuk i bje pozita. Se a vajza të bo më të kam shumë se tim. A ka ndryshuar roli i gruas në Shqipëri? Ka ndryshu. Për mirë apo për keq? Për gratë për mirë, po për shoqërinë jo për mirë. Pse? Jo për mirë për shoqërinë. Gruaja sikur ka marrë liri, domethënë tepër asaj që duhet. Në çfarë aspekti tepër asaj? Në shumë aspekte edhe në veshje për shembull. Po edhe çunat kanë marrë që vinë me rrobat grisura. I ke pati me rrobat grisura? A di që sot me rrobat grisura ajo? Do të thotë që rinia pëlqen të shëmtumen. Që do të thotë modernizëm primitiv. Po në familje, ka ndryshuar roli i Edhe në gruas? familje ka ndryshuar. Gruaja spyt familjen, ma spyt burrin. Pasi kur do e vetë. Faktikisht në përgjithësi kështu është. Po në vendin e punës, ata trajtohet një grua dhe një burrë në mënyrë të njëjtë? Në mënyrë të njëjtë, bile mos më mirë gratë. Pse mos më mirë gratë? Po pëlqen më shumë gratë, punojnë në provën e punës se sa burrat. Burrat janë gratë janë më shumë më të bindura që për narët. Privat sot, nësa burrat janë më të bindura. Nëse një grua fiton më shumë se sa burri i saj, a sjell kjo probleme në familje? Po edhe mund të sjellë, edhe mund mos sjellë. Mund sjellë, edhe mund mos sjellë. Mbaret se çfarë burri është ai. Ka burrë që e sjell gruan vetë fitoj. Kështu është. Faleminderit. Më pas. Në takim duhet të paguaj gjithmonë djali? Do të paguaj djali thëti? A mendoni ju se duhet të Unë paguaj? kështu mendoj që djali do të paguaj. Si ka ndryshuar roli i gruas në shoqërinë shqiptare? Deri diku ka ndryshuar pak në kuptimin e skaluar të flasim. Ka ndryshuar për mirë apo për keq? Po për mirë, natyrisht për mirë. Nëse një grua fiton më shumë se sa burri i saj, është mirë apo keq? Gruaja fitoj më shumë? Se burri. Po fitoj, aq më mirë, sepse për familjen është mirë. Në vendin e punës, a ka barazimin midis burrave dhe Jo, grave? s'ka. S'ka, burrat janë më të privilegjuar në kuptimin e paras, kuptohet. Ose edhe diskriminimit ndryshëm që bëjnë njerëzit. Ata që janë shefat, e kupton? Kështu që këtë mendim kam. Po në familje, është fuqizuar pozita e gruas? Është fuqizuar. Ai vetëm po do ka më akoma për të konsoliduar më tepër domethënë në këtë kuptim. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim.